Në ty, e kupton, nuk do bët që tjetë gjë e këshu, në më Sara. Pajtë më si e bo, është bo nomi këtu. Unë s'kisha punu aty, që i thekë këtyre s'ka punu. Për shpirt të vlezërve, të kam parë si baba dhe më ke shitur se të vunë para 5 adoleshenë, turp. Po bën skem prap, po bën skem prap. Ty vlezër kam pasë. Prap po bën skem. 5 adoleshent, aq blendi, 5 adoleshent. Pra po bën skeme, e, Sara, pra po bën skeme mu? Pra po bën skeme? E, o Sara. Pull, e, po, po. A ti pastrojnë specat? Unë, ka të bëgë. Unë, unë s'kisha punu, a? Pastrojnë specat. Se, shë më t'i, s'pë që? O Fadion, a ti pastrojnë specat, a ti a i gjatë kokat? Për zonë, ja. Kush të doli nga priza më? Qiko, kisha... Ti ke dalë vetë nga priza më njerë. Se pra ne e ndorë atë qëtë. Po e nga ma ka përbën për nga. Që s'ka punu. E rupton që s'ka punu, unë s'kisha punu. Unë vetë jam fut, kam marrë 2-3 punë. Nuk po them që kam punu si ta që punojnë ta mom. Por, për gazi pëse s'ka punu. Kër erë dhe unë tha kjo, e për thot gota tha që gazi s'ka punu. E për mirë, me që që e shu, tha shumë. Le ta marrin vesh gjithë që plan është ka e. Unë i kam thënë asaja, të ka rekrutuar, thashun, gazi, thashun, treshja, ja kam thënë, para një 3 ditë shu. Po janë kamerat? Jo, tha, po, ja thash, mund, thash, përsetimin, duke si personi rekrutuar, thashun, të ka rekrutuar, ja thash. Jo, nasi një. Nese mor nese, se shëndësi ka, ta kesh rekrutuar, pa, manore.